Moti keq në vend, autoritetet dalin me njoftimin e rëndësishëm për qytetarët e Vlorës. Për shkak të kushteve të përkeqësuar atmosferike në gjirin e Vlorës dhe jashtë saj, është pezulluar lundrimi mjeteve të vogla lundruese dhe anijeve të peshkimit. Sipas njoftimit, anijet e transportit ndërkombëtar detar do të vazhdojnë të operojnë normalisht sipas destinacioneve. Përmirësimi i situatës hidrometeorologjike të përkeqësuar në gjirin e Vlorës dhe jashtë saj për mjetet e vogla lundruese dhe të peshkimit do të jetë mbas datës 4 ora 18.